Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Konsumojni një herë në tre ditë dhe kjo do ju shpëtoj nga problemet me kockat. Shumë njërës vuen nga dhimbja në gjojnë dhe në shumicën e rasteve këtë shregullim shkaktohet nga përkestimi i kërësit të gjojnëve. Edhepse, rigenerimi i kërësit është shumë i vështirë sigurisht që nuk është i pa mundur. Si pas studimeve, simptomat e një kërësi të përkesuar janë inflamacioni, ngurëtësi, kërësitje në gjunjë, dopsi dhe vështirësi në lëvisje. Për që do t'ju duen për këtë recet janë një luk gjele trumës, një luk gjele rozmarin, një luk gjele në energjit, një luk gjele shërebele dhe një litur ujë. Përgatitja, Hidhe një ujë në një të dhe pas shtoni bimët dhe zjeni për plot 5 minuta. Hiqeni nga soba dhe lëreni që të pushoj për 20 minuta. Në fund, filtrojeni dhe mbajni në frigorifer, pini 2 gota në dit. Për bërësit për një recetë tjetër janë një copë gjenge fil, 100 gram spinach, 2 molje shile, 2 gjethe selino dhe akull. Përgatitja, Hidheni të gjithë për bërstit në blender dhe përzdini ata, dhe i sa të mërni një masë homogene, pjeni që ditë për një muaj. Kjo është receta e cila do t'ju ndimoj në zvogëlimin e dhimbjeve të kockave. Për bërstit janë një banane, 2 luk gjelatin pa aromë, 2 luk mjaltë, një portokal dhe 2 luk ujë. Përgatitja, grini banane dhe përzdinja të me mjaltë, Shkrini gjelatinën së bashku me dy luguj dhe pastaj taj përzdeni me lëngu në portokalli dhe bananen. Konsumoni njëherë në tre dit për një muaj. Receta magjike që shëron gjunjë dhe forcon kockat. Me kalimin e kohës për fundimisht të gjithë përbalen me dimbje të ndryshme dhe një për tyre janë problemet me kockat. Por ne kemi disa këshilla për të ndarë me ju kështu që mund të ruani qetësin. Dhimbjet e kockave dhe kyqeve nuk janë një dhimbje zakonshme, kështu që ato tashmë që e kanë përjetuar destina asaj dhimbje, e din se kjo është paka shumë një makt, në disa raste njërësi që nuk janë në gjëndje të ecin ose të ulen, a e dini se gjunjët në bështesin më shumë se 80% të peshës totale të trupit, Për këta arsye, duhet të keni kujdes me gjunjt dhe për t'u ardhur në ndim, ne do t'ju tregojmë një recet që shëron të gjitha këto probleme dhe është më e kërkuara. Për bërësit janë gjusë më filgjani vaj u liri e ngrot, një copë e vogël gjenë që fil, dy luk gjele piper i kuq, përgatitja, gatitja, për zdinit të gjithë për bërësit bashkë dhe më pas konsumojeni. Ashtu si gjdo makin me kalimin e kohës, trupat tanë konsumohen. Gjunjët janë veçanërisht të ndjeshëm për shkak të lëvizdes dhe presionit. Nyjat janë pikat ku dy kocë takohen dhe janë të lidhura me njëra tjetërën për mes ligamenteve, tendinave, kërceve dhe muskujve. Nyja e gjurit është më e madhja e trupit të njëriut, trajtonë Sasi të më dhatë të stresit pasi mundëson lëvizen e trupit duke më bërshtetur pjesën e sipër me të trupit. Me kalimin e kosë kërci në fund të eshtrave që formojnë bashkimin mund të përkisohet për më tepër ka qese me lëngje në kupën e gjurit që mundësojnë lubrifikimin e njëjave. Këto qese mund të qojnë dheri në bursit nëse lëndohen ka shumë shkaqe potenciale për dhimbin e njësë gjurit. Një gjëndje kronike që ndodhë kur kërës të midis e shtrave është tyër, artriti reumatoite, cila është një së mundja autoimune, që ndikon në njëje duke shkaktuar rëndje. Inflamacioni i eskave fluide para ose prapa gjurit, së mundjet lëndimet ose lëvizja e tepërt, inflamacioni i tendinave një forme artritit në të cilën grumbullohet uj. Për fatë të mirë, gjunjët tanë ka mjetë e natyrore për të ullur inflamacionit dhe për të lehtësuar dhimbjet. Kjo recet është e shkëllqyeshme për dhimbje në gjurit, përmban anti-inflamator dhe analgjezik efektiv. Speci dikës është përdorun nga Amerikanët për të lehtësuar dhimbjet. Kapsa është një substancë kimike e pranishme në përqëndrimet të ndryshme të ekspeci djegës që lehtëson dhimbjen për mes një shumë dhe shmërije mekanismash. Së pari, kapsa i cina parëndalon trasmetuesin e dhimbjes kimike, substancën për që të arri në tru. Së dyti, kur zbatohet dhe përto në lukur për të defunksionalizuar fibrat që i përgjigjen stimojve të dhimbjes, Në përmjet lukurës, kapsa e cina parandalon fibrat nërvore që të ndjen dhe të transmitojnë dhimbje. Së fund, mi kapsa e cina parandalon për hapin e dhimbjes në zonat të tjera. Një studimim një përqëndrimi për 8% kapsa e cina të aplikuar për menagjimin e dhimbjeve, gjeti sa aplikimi për vetëm një orë ishte efektiv në reduktimin e dhimbjes dhe i në 12 javë. Kapsajcina është gjithashtu efektive për së mundit inflamatorit të lukurës të tila si psoriasis dhe ekzema. Speci djegës shërben për lehtësimin e inflamacionit. Uthull mëlle Ekstrektimi është e dobishme për shëndetin e njëriut në një gam të gjërë aplikimesh. Uthulla e mollës është një anti-inflamatori fuqishëm që mund të lehtësoj dhimbje në njëjeve. Acidia acetik që gjendet në uthull dhe bërton në lëkur dhe mund të ndimoj në thyrin e kristaleve të acidit të cilat mund të formohen në nyja. Gjithashtu është zbuluar se acidia acetik siguron lehtësim efektiv për tendinat dhe inflamacionin e nyjave. Përveç kësaj, uthulla e filtruar përmban minerale si kalcium, magnez, kalium dhe fosfor, vaj u liri, është një mjeti shkëllqyër anti-inflamator dhe i butë. Gjengjefil, gjengjefili ka fuqi anti-inflamatore fitokimik, pengon një përgjigje të të përuar imune që shkakton inflamacion. Një studimi viti 2014 i aplikimit të përdiqëm të gjengjefilit në njëjet e njërzve me osteoartrit rezultoj në lehtësimin e dhimbeve brënda një jave dhe vazhdoj për kohës gjatjen e 24 javëve të studimit. Trajtimet me gjengjefil për mirë në në dimensionet e cilësis e jetesës, rezultatet e funksionit fizik, dhimbjet dhe dhanë shumë kënajsi për shëndetin dhe efektin global. Receta natyrore për dhimbjen e kockave, gjunjëve dhe njëjave. Ju mund të aplikoni këtë pas në gjdo njëje për të zvogëluar inflamimin. Dhe lehtësuar dhimbjen. Ju mund të dëshironi të eksperimentoni me recetë duke përzir gjusmën e sasisë u thullës me vaju liri. Nga njëherë masajimi mund të jeti fortë dhe vaju lirit pakson zehtësin dhe lehtëson aplikimin. Të gjithë këta përbërës do të reduktojnë inflamacioni nëse i hani. Mbani në mund se speci djegës mund të bëj me njolla robat, pranda kini kujdes me veshjet. Për bërësit janë 2 luk qaj me spets djegës pluhur. Një filgjan në thullmolle ose një e dyta filgjan vaju liri dhe një e dyta filgjan me gjengjefil të grirë. Përgatitja, shtoni gjengjefilin e grirë dhe specin djegës të tretur në uthull molle ose vaj u lirit të ngrot. Përzeni mirë desa të formohet një past, aplikoni pastë, Aplikoni pastën në zonën ku keni dhimbje dyherë në ditë, dhe lërenja të të veproj për 20 minuta. Më pas, shpëllani me ujtë ngro dhe thajeni. Masën e përgatitur mbajni në frigorifer dhe të ndeni mirë para aplikimit. Këto janë ushimet të cilat ju ndimojnë për dhimbe të kockave. Kosi shumë njërës dhe marin vitaminën dë nga ekspozimin në djelë, me gjitha të edhe disa ushimet të caktuara si qanë kosi, Janë të pasura me këtë vitamin dhe një fil gjanë kos në dit mund të ketë 30% të kalciumit. Qumështi Ka një arsye përse posterat për qumështin kanë gjithmonë fëmi. Kjo lëndu shqyës e është më rëndësishme për përritin dhe forcimin e kockave të fëmive. Vezë Edhe pse vezët përmbajnë 6% të sasisë e rekomanduar gjithdo ditorë për vitamin D, janë një mërnjyre ledhe e shpejt për ta marra atë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin që e pat videon tonë.